Prokuroria në bashkëpunim me policinë e Elbasanit ka zbuluar një rrjet korrupsioni në Universitetin Aleksandër Xhovani, duke u nisur që tek një dekan, disa pedagog, student, por edhe sekser. Sipas informacioneve të siguruara, bëhet me dije se mëngjesin e kësaj të mërkurë janë arrestuar dekani i Fakultetit të Shkencave Humane Albert Riska, shefi i departamentit të gazetarisë Elvira Lumi, Eriola Çalja, pedagoge jashtme në Fakultetin Ekonomik, Marius Çalja, student. Ndërkohë, policia ka arrestuar edhe sekserët e këtij rjeti, siç janë Petrit Kodra, Admirim Kala dhe Adem Gjela. Rjeti funksiononte duke pasur parasysh që tek dekani, i cili ishte personi final, pasi njëkohësisht është edhe pedagog në shkencat humane. Dekani dhe pedagogja Eriola Çalja ngelnin studentët dhe më pas urdhëronin shefin e departamentit që të mos i regjistronte në listat e ngelësve. Këto lista kalonin tek sekserët, të cilët më pas binin në kontakt me studentët, të cilët ishin mbetës. Studentët ngelës paguanin parat me vlerë prej 200 euro e lartë, e më pas sekserët i kalonin parat tek dekani dhe pedagogja, ndërsa këta të fundit urdhëronin shefin e departamentit që të vendosnin notën sipas vlerave të marra nga ana e studentëve. Me njërë pas arrestimeve të bëra, ka ardhur edhe reagimi i rektoratit Universitetit Aleksandër Xhovani të Elbasanit. Rektori këtij universiteti ka urdhëruar pezullimin e menjëhershëm nga detyrat të dekanit Albert Riska, shefes së departamentit të gazetarisë Elvira Lumi dhe të pedagogës Eriola Çalja. Ndërkohë, nga ana e prokurisë së Elbasanit, vijojnë hetimet për të zbuluar dhe personat e tjerë të përfshirë në këtë aferë korruptive.